Ndryshimi i motit, meteorologja zbulon kur kthehen reshjet e shiut, kujdes në fundjavë. Moti duket se ka nisur të përshtatet me stinën dhe java mund na surprizojë her pas here. Bëhet me dije nga meteorologja Lajda Porja, e cila ka konfirmuar se kjo javë do të jetë me ndikimin e kushteve të qëndrueshme atmosferike, duke bërë që moti të jetë i kthjellët e veçanërisht para diteve. Parashikohet që vranësira të leta dhe kalimtare të ketë në të gjithë vendin, por nuk do të jenë problematike. Kjo situata atmosferike do të na shoqëroj deri ditën e premte, ku e premtja dhe fundjava do të sjellin shpeshtim të vranësirave, duke sjellë reshje shiu pothuajse në të gjithë vendin. Meteorologja Lajda Porja u shpreh se reshjet e shiut në fundjavë do të jenë gjithsesi në sasi të pakta. Për sa i përket vlerave termike, mëngjeset do të jenë të freskëta. Në zonat malore, temperaturat minimale do të shënojnë 5 apo 6 gradë Celsius, ndërsa në vlera termike maksimale do të jenë deri në 18 gradë Celsius. Për sa i përket ultësirës perëndimore, temperaturat minimale do të jenë 11 gradë Celsius dhe ato maksimale jo më shumë se 23 gradë Celsius, vlera tipike këto të nëntorit.